Këtë diel besimtarët e krishterë ortodoks në Durrës janë mbledhur pranë kishës së apostull Pavlit dhe Shenasit për të kremtuar një nga mrekullitë më të veçanta të Jezu Krishtit, esën e tij mbi liçenin e Galiles. Kështu në të dielën e 9 të Mateut, besimtarët ortodoks kujtojnë një tjetër mrekullitë të Zotit Krisht. Pas shumimit të 5 bukëve me anë të cilëve u shyen rreth 5000 burra dhe shumë gra fëmijë, tani Jezu Krishti kryen mrekullinë e ecjes mbi ujë në liçenin e Galiles. Nxënësit e tij kishin shkuar me varka në mes liçenit, kur nisi një suhi e fortë dhe ata rrezikonin të mbyteshin. Në mes të suhis, ata shohin Krishtin duke ecur mbi ujë. Ai qetëson ata duke u thënë: "Jam unë, mos u friksoni." Kjo mrekulli dhe këto fjalë të Zotit Krisht u japin besimtarët krishterë ortodoks një mesazh dhe një mësim shumë të rëndësishëm për mënyrën se si ata përballojnë suhit dhe vështirësitë që sjell jeta. Sekreti i përballimit të suksesshëm të vështirësive në jetë qëndron në faktin se besimtarët duhet të përqendrohen te Krishti dhe jo tek vështirësitë. Në momentin që Krishti hyn në varg, stuhia pushoi. Prandaj dhe besimtarët kur pranojnë Krishtin në zemrën e tyre, mund t'i bëjnë mballë çdo suhije që i sulmon. Kjo histori u mëson besimtarëve ortodoks se Krishti nuk premtoi një jetë pas stuhi dhe pa vështirësi, por premtoi se nuk do t'i lërë kurrë vetëm. Perëndia i ndihmon besimtarët që t'i kalojnë stuhitë, shtrëngatat dhe vështirësitë që ata hasin në jetë. Ai nuk e ndalon fortunën të vijë, por i jep fuqi besimtarëve që ta kapërcejnë atë dhe kur kjo ndodh, besimtarët bëhen dhe më të fortë. Besimtarët e krishterë ortodoks kanë marrë sot në mesh mesazhin e rëndësishëm se Zoti Krisht është i gatshëm t'i shpëtojë nga çfarëdo lloj stuhie që ta hasin gjatë jetës. Mjafton që të besojnë tek ai dhe t'i luten atij.